Euzu billahi semin alimi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala rasulina ve ba'd. Vajdim me jetën e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, ku sot me lejnë Allahu të azvegjel, e vajdim aty ku e lam në javën e kalume. Sot përmendmi tregimin e Kenanës. Këtu më fillon tregimi pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem me Kenanën, i cili është i dyshuari i parë i cili ka fshe pasurin e cila ishte pjesë përbërse e marrëveshjes mes Muhamedit sallallahu aleyhi ve sellem dhe përgjegjësit dhe përfaqësuesit më mirë thonë të Hajberasve. Kenaneja dëshifrohet që e ka fshe pasurin dhe një hisë të asaj pasurie e gjen Muhamedit sallallahu aleyhi ve sellem dhe pjesën tjetër nuk don të e tregon. I thot Zubejrit radhiallahu anhu, merre dhe detyrohet që të tregon se ku është fshe ajo pasuri. Kenana e përsëri nuk tregon. Deri sa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i thot Muhammed ibn Meslemes radhiallahu anhu, merre ti dhe shef me metodat tua nxjerrja fjalën se ku e ka fshe pasurinë e muslimanëve. Sepse kjo pasuri ishte pjesë përbërse e marrëveshjes mes Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe Hajberazve. Dhe ata kur trastuan këtë marrëveshje trastuan me individ, edhe pse prijesi kryesori tha që çdo sen do të dorëzohet juve muslimanëve. Kurse nga ana tjetër me njerëz, me individ prej anash, ai fillon të e prish marrëveshjen dhe t'i luan fjalët e tija, siç e kanë traditë ky lloj i njerëzve deri në ditën e sodit. Kur e merë Muhammed ibn Mesleme, i parashtron pyetje dhe ki nuk i përgjigjet. Atër Muhammed ibn Mesleme, shkaku se kishte dhimbjen e vrasjes e djalit ti, Mahmudi, djali Muhammed ibn Mesleme, ishte mbështet disa ditë më parë, ishte mbështet në njërën nga kalat e Hajberit për me pushu. Njëri nga jahudit kishte marrë një shkamp të madh, një gur të madh, prej lartësis, prej nalt kalas, edhe kishte hedhë mbi kokën e Mahmudit dhe e kishte vrarë dhe kishte mbytë në vend Mahmudin, djalin e Muhammed ibn Meslemes. Dhe Muhammed ibn Mesleme me atë djegje i thot, apo më tregon, apo të vrava, thot jo nuk tregoj, dhe e mbytë Kenanën. Dhe pasoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam urdhëron që të vriten të dy djemt e Ibn Abil Haqiq. Ibn Abil Haqiq ishte kryetar i jehudive në Hajber. Me njën baba ban marveshe me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, nga ana tjetër dy djemt e ti fshehin pasuri. Dhe urdhëron Muhammedin sallallahu alaihi wasallam që të dy djemt e ti të vriten. Dhe të ti djemte Ibn Abil Haqiq vriten dhe kështu merë fond për pilimi i marveshës mes muslimanve, mes Muhamedit s.a.s. dhe jehudive të Hajberit. Aje majrë. Dhe shqyqe. Allah në gjennet ju qofë, kredë, vë gjemat. E ju dha çdo të mirë në dunjë e në ahiret. Kjo është jeta fetare e jona dhe na duhet gjdo sen me kuptu se dhe kjo është pjesë e dersit ton. Pjesë e dersit ton është si me trajtu dikane dhe që është maj madhë se na. I cilë është në mosh, edhe i cilë në njëre ka nevoj mu përgzil pak ma shumë se sa, është në zakonshme. Dhe kjo është edhe një mesaj tjetër, aga këto që janë matë mdhej se o nuk do në preken, se plaki i ka ato qefet e veta. E do njëre du të mithina do regula për t'i qu në vend qefet e pleqve, zbot nomi. Edhe na një ditë kina mu bo kështu, inshallah veç bomi si këtot në e bojnë asip Allah e t'jemi në safë në gjami. Kjo është dërës gjemati dashër. Kjo është dërës në vete që na duhet me e tregu praktikisht. Që duhet me tregu praktikisht. Kur hoxha plakun e banë në gjami dhe i prish rendet dhe regullat, ma dje dhe të dërësit në gjami, do të me pas kujdes dhe të shpia aj që ka plak, tjetë maj kujdes shumë, tjetë maj vëmend shumë, dhe që
ndonjëherë të kenë mirë kuptim me nevojat e veçanta që i kanë baballar ton, gjyshrit ton, më të moshum. Ato i kanë nevojat e tyre të veçanta dhe na duhet me pas mirë kuptim me gjitha ato rrethona dhe ndodhi që i kemi. E thotë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, nuk është prej neve ai i cili nuk e respekton plakun. Nuk është prej neve. Do në ai nuk është hakikat musliman që nuk e respekton plak. Ma të madhin, ma të moshumin. Se disa vendet të Shqiptaris të moshumit s'kan qef mi thonë plak. Po të na nuk ka problem. Nuk na prega. Dhe këto dhejtë se praktikisht na duhet edhe mi të regu ndonjër. Edhe une si hoqë, edhe jo. Vallahi ndonjër disa ndodhi janë ma të rëndësishme sa dersi janë, që duhet në moment edhe mi të regu, edhe me bo sabër, edhe mi të regu se kështu duhet. Kështu duhet na mosil me njëri tjetëri. Edhe kështu duhet na duhet me trajtu njëri tjetëri. A ka veram edhe njërë si të thire qaj, që se lam pi mu më stire ma, në të boj sabër, ma zgjumoj e ma. Gjemati dashër, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam fillon me ndarjen e pasurive të Hajberit. Kjo është kapitulli i re brenda kësaj ligjërate, brenda ndodhisë së Hajberit. Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam don të sjellë një vendim të gjithë jehudit që janë në Hajber ti dëbën dhe ti largon nga Hajberi. Dhe subhanallah, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam gjithnjë kur sjellte vendime i sjellte me anë të konsultimit, me anë të këshillës dhe këshillit. Nuk sjellte vendime vetë. Ky vendim është historik dhe ishte vendim i madh. Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur donte të sjellë këtë vendim e ndëgjojnë edhe jehudit. Këtë mendim, këtë iniciativë më mirë thonë, se si shte vendim. Dhe vinë jahudit e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe i thonë, o Muhammed, shifeni raportin e tyre dhe raportin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Veca mi thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ata ishin nevojtarë që ma, nëse si i vinë të kjo vendim, ato më duheshte të largoheshin për gjithmonë prej Hajberit. Atëm veca me ardhë mi ju drejtu Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me respekt dhe nderë, mi thonë, ja Rasulullah, o i dërguari i Zotit, ata vinë dhe i thonë, o Muhammed, o Muhammed vinë i thonë. A pejgamberi Allahut, kryetari shtetit, kryetari muslimanve, vula e pejgamberisë, spaku e rendit do të ishte si ston dietar të ti drejton o zotri Muhammed. Sepse pozita e ti ishte lartë dhe pozita e jehudive ishte poshtë. Ato edhe në këtë pozitë nuk ja din hallin vetes. Dhe nuk marrin ala guximin dhe mësimin se duhet me respektu këtë njeri. Për ata ishte qëndrim ose dëbim. Në pyetje ishte me ndejt në vendin e tyre, apo mu dëbu për gjithmonë. Edhe në këtë pozit i drejtonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe i thonë, ja Muhammed, o Muhammed. Është e vërtet që e kojmë në Muhammed, po në pozitat dhe në komunikimet zyrtare ka regullat të shprejhjes. Sikur se mundët dikush me thonë një cidi si din dorende, kër i drejtohet hoxës, për ndo një pyjtje fetare, i do të hoxë, a ka mundësime më adhonë këtë përgjigjen, se filan gjeja e prisha abdesin aja, po namazin. Du të mi thonë hoxë. Ajë nëse e ka shoke, do me thirë në kafe për qef me dalë, mundët mi thonë, më arem, a përshkëm e pi kafe. Edhe pse shoki shokit, kër e ka hoxë, i thotë hoxë. Hoxëa jem bile, dost jem. I thot, hajde shkojmë pim kafe. Po, aty tolerohet diqish, e ka përcen. Por, kur është në pyjtje komunikim, me thonë, i cidi është nivel detyres, pa tjetër është mërish, du të mi thonën, o hoqë,
Sepse dikush që është honest e kuptoi se ki i cili përgjigjet nuk fol si im tekat këtij, por ki do të flasë dhe do të japë përgjigjen konform asaj që e ka përcaktuar feja. Do të këto është më në pyetja autoriteti i cili duhet të flet në emër të fesë. Dhe detyrimisht duhet të mësojmi që këto komunikime të kemi në nivelin e duhur. I thonë o hoxh, hoxh nderum, hoxh efendi, molla filan, i kemi në ato termet e tona që i din populli jonë dhe vendi jonë. Kur shkon të një drejtori joti që dhe një, i thu drejtori, ani se i kishok, mos i thirë në emër, sa e ka ati, këshiltar, ka njerës tjerë, që ti dush me pas, parasysh me arrujt ati pozitën, minister. Këto në regula universale që islami i respekton, ma dje edhe këtë autoritet e imponon që më udit kush ha edhe kush pe, më udit se kush është ajtë dhe dhëtë me siel vendim. Andaj të jemi të kujdeshëm se këto në regula universale. Ja udit edhe në këtë moment nuk i respektojnë këto regula universale. I thë në Muhammed. Qëfar kërkej se japin? A ka mundësi mësë me nga përzon prej hajberit, edhe pse ti nga fitove neve, edhe pse nga ty të luftum, edhe pse nga ty një qinshere të i banëm, po ti neve mësë nga dëbo, mësë nga përzon prej hajberit, në lejo të jetojmë në hajber, se nga dim mësë miri me punun tokën e hajberit. Japin ofertën Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, i bëjnë kërkesë, duke mos e respektu personalitetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe shifeni zemërgjërsinë e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam shef aty pak djem të cilët dinë me punu tokë. Medinasit nuk kanë qenë shumë të dallume të shumë me bujqësi. Edhe nga ana tjetër toka e Hajberit është një tokë krejtësisht ndryshe nga toka e Medinës. Besoni kam qenë në Hajber, thusë se si e në Arabi. Unë kam qenë 1400 vite, maj si ka ndonë jahudit prej Hajberit. Unë e kur kam qenë në atë kohë, në shta 2002-2003, dhe se zgaboj, dhe të përspari herë, thusë se nuk je në Arabi. Ajo tokë është subhanala një botë krejt ndryshe prej Arabis tjetër. Sko lidhet boj me Medinën, me Mekën, me Riadin, me Gjibdën. Hajberi është krejt ndryshe. Edhe para Hajberit kur të vish, prej të bukët, toka o ndryshe, në Hajber, në atë vend është, sot e sot, toka ndryshe dhe pse, nuk ponohet më si që është punu më përpala. Ata i thonë, ne adim rendin kësoj toke, ne adim me punu në toke në Hajberit. Ne i lejo që na të rim në Hajber të ponohem tokën, dhe kjo është në të mirën tuaj dhe në të mirën tonë, se ju nëse e mirëni dhe e punoni tokën, nuk kini me ditë me punu si që duhet dhe nuk kini me pas rezultatet e duhura nga frutet e asoj, apo bereqetja asoj tokë. Muhammedi s.a.s. me zëmër gjërsin e ti dhe larkë pamësin e ti, analizon situatën, analizon njerëzit që i ka, dhe vendos që jehudive të alejon qëndrojnë në Hajber. Je plejë me qëndrojnë në Hajber. Dhe kur vje koha me mledhë bereqetin e Hajberit, dalin banorët e Hajberit, jehudit konkretisht këtë rast, ata e mledhën bereqetin, dhe Muhammedit, sallallahu alaihi wasallam, kur jasjedhën bereqetin, a i endonë, bereqetin e Hajberit në 36 hiset të ndryshme. Dhe ato, si cëdo në hisen, nga ato 36, ndonë herë 100. Shifte qëfar bereqetin i madhë, me një vend shumë të vogël. Dhe dalin që në Hajber ndohet pasurien në 3600 hiset. 36, shere 100, kur ta përpestojsh, dalin 3600. 1800 hise nga bereqeti Hajberit u ajep jahudive. Subhanallah, u habita kure lezojsha. 1800 hise u ajep atymve.
Pse në fillim kur bëri marrveshje ju tha, nëse ju e punoni tokën dhe ja jepni hakun tokës, kina mendo bereqetin gjys për gjys, edhe pse pronar të tokës së Ajberit, mo ishte Muhamedi sallallahu alajhi wasallam dhe musliman. Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ju thot, kina mendo gjysën për gjys bereqetin e Ajberit. Dhe 1800 hise u ajep jahudive në Ajber, 1800 hise tjera e ndonë për kretë ushtrinë në Hajber, që e kishte me vete. Dhe Muhamedi s.a.s. thot, ai cili është i ardhë në Hajber dhe është kalerus, ka ardhë me kalë me atë, ati thot i takojnë tre hise. Kurse ai cili është në kom e merë një hise. Dhe kështu Muhamedi s.a.s. në formë proporcionale, e ndau pasurin e Hajberit në dorën e muslimanëve apo mes muslimanëve. Para e që është, subhanallahu, e mrekullueshme në drejtësinë islame, që duhet më përmend si histori, është që Muhamedi sallallahu alajhi wasallam gjysmën e pasurisë u a jep jahudive, i ban ortak. Edhe pse ai do të kishte mundësi të thotë juve do t'ju paguim si punëtor, a që ato 1800 hise, thot Abdullah ibn Omeri radhiallahu anhu, kur e ndajtëm, ati që i karo një hise tani për fletë, thot kur e ndajtëm pasurinë e Hajberit, thot Abdullah ibn Omeri, pisje e moj me në vetën, sefte jam ngi, kur e kina morë pasurinë e Hajberit. Thot Aisha radhiallahu anha, herë e parë njëtën temi jam ngi me hurma, kur erdhen hurmat e Hajberit. Deri në Hajber, në kursin angi si gjduhet. Vazhdim, inshallah, në javën e ardhshme.